Dhe mbas Kosovës, tani shkojmë në Tirani, mi gjithë angth për atë kohë, ndo mbaj, ka filluar lëvizja, po bëjnë gati për atë paradë madhështore, që Armend, si po duket, je pa çadër, do të thotë që endes ka filluar ai shiu që mund të na prishë punë, a? Jemi mirë, po. Jemi mirë, deri në këtë orar jemi mirë, kur edhe në orën 8 kanë nisur në fakt disa autobus që kanë mbritur me nga delegacionet e ndryshme apo nga grupet që do të jenë pjesë e paradës, por është planifikuar që nga rreth orës 8 dhe 9 të jetë midis një orar i mbërritjes së të gjitha personave të cilët do të jenë të pranishëm në paradën që do të nisë pikërisht nga sheshi Nën Tereza. Siç mund ta shihni, pjesi e sheshit të Nën Tereza është zbukuruar le të themi me disa tenda kuqezi, por dhe me një le të themi strehës apo një tip çadre, e cila do të shërbejmë për çdo rast për sa i përket kushteve të vështira atmosferike, për çështjet e shiut, erës apo dhe si thua të gjithë përgatitjeve që do të kenë gjithë grupet e ansambleve të ndryshme apo edhe grupet që kanë ardhur të organizuara si rrënjë shqiptare apo grupet e emigrantëve të tjerë që kanë ardhur në Tiranë për të festuar këtë 111 vjetor të pavarësisë së Shqipërisë. Në fakt, evenimenti ka nisur ose më saktë përgatitjet për festat e nëntorit ka nisur që prej datës 27, atëherë siç edhe bashkë kemi njoftuar, ku kanë mbritur të gjithë kryetarët e bashkive të komunave me një pritje zyrtare pranë pallatit të brigadave, ndërsa sot do të jetë dita e madhe, parada e madhe sa i përket parakalimit që do të bëhet për herë të parë në bulevardin dëshmorët e kombit. Mbrëm, duke kaluar tek sheshi Skënderbej, pash ansamblet e ndryshme të cilat ishin duke performuar apo duke bërë ato provat e fundit të këngëve dhe valleve, padyshim do të ketë edhe te sheshi Skënderbej një koncert. Po, dhe atje është ngritur në fakt për të lënë vend kështu. Edhe aty do padyshim do të ketë aktivitete të ndryshme me këngë valle jo vetëm nga të rriturit, por edhe nga grupet e fëmijëve, shkollat po ashtu janë organizuar në mënyrë të tillë që të kenë mundësi të performojnë qoftë këngët por edhe veshjet kulturore. Pra do të jetë më së shumti një paradë kulturore se ta thjesht një paradë kuqezi me flamujt kuqezi. Për t'i lënë më pas vend datës 29, e njohur tashmë si Nata e Bardh, ku padyshim do të ketë pritje dhe përcjellje institucionale, por nuk do të mungojnë edhe koncertet me të ftuar të ndryshëm për t'i lënë pak si thua hare dhe gëzim gjithë këti tre ditori festimesh. Atë në orën 14 kam një kështu le të themi informacion që parada pra vjen në sheshin Skënderbej, ku do të mbahet ceremonia e ngritjes së flamurit. Besoj, ky do të jetë mbas edhe momenti kulminant, pra rreth orës 14. Do të jetë momenti kulminant, pra parada do të nisë rreth orës 12 dhe do të zgjas deri në orën 14. Pra do të jetë një 2-3 orar i cili do të japi mundësi të gjithë shqiptarëve të parakalojnë përgjatë bulevardit të dëshmorët e kombit dhe pika kulminante do të jetë pikërisht mesi drekës, ku me shpresë se nuk do të ketë rreshje të vazhdueshme të shiut apo prishje të kushteve atmosferike, do të bëhet edhe ngritja simbolike e flamurit në Tiranë. Është ka qenë një traditë edhe më herët ku janë shngritur flamuri por edhe tullumbace ndryshme kuqezi. Ka përkuar disi edhe me aktivitetet e përafërta të Vlorës, pra kemi pasur dy epiqendra kryesore të festimeve dhe paka shumë ka një diçka të përngjashme. Ndoshta Vlorës këtë vit i mungon parada, por janë krerët e lartë të shtetit. Po, patjetër vetë presidenti atje i Republikës. Kështu që kompensojmë. Ndërkohë, qëndro vetëm një çast në ne, sepse do doja të sillja një postim të kryeministrit Edi Rama. Një postim të minutave të sekondave të fundit në fakt sapo ka postuar kryeministri Rama një urim, ndërsa kanë kaluar 23 minuta nga ora 8, duket flamuri me shqipojnë dy krenarë dhe një vajzë vogël e veshur me një kostum popullor, ja ku është me veshën popullore shqiptare, duket një vajzë shumë e këndshme dhe ka një bishkrim shumë të shkurtër fotoja, një urim të kryeministrit, i cili thotë thjesht mirëmëngjes, gëzuar për vjetorin e 111 të flamurit të pavarësisë, ka qenë ky. Besoj që gjithë të sotën do të ketë shumë urime nga politika dhe temin, e cilët të nxitojnë të gjithë të nxjerrin foto të urimeve më të bukura. E shpresojmë që ai flamuri të zë gjithë rrjetet, le të nxjerrim sa më shumë foto, s'ka zgjë të keqe. Edhe ne kemi flamurin ton këtu, dhe nuk është kënaqësi, pavarësisht ndonjëherë veljes që vjen nga këto simbole në kuptimin e abuzimit në to, por gjithmonë kënaqësi domos sot ka një vlerë absolute dhe ndihemi krenar. Tani Armend, për ta mbyllur me ty
moti edhe njërë tjetër premton, apo kjo mbetet për të parë, dhe e dyta, ka një skenar bën, në qofë se fillon bie shiu litar, çfarë thuhet aty Vërdall? Atëherë fjalën e fundit për motin e ka zonja Tanja Porja, ja. E pa diskutueshme ajo dy CNN, cilës nuk mund të hyjmë dot në pjesë, por me sy të lirë nga sa shohim, deri tani është një mot i përshtatshëm për zhvilluar aktivitet, për sa kohë nuk ka rreshje shiu. Ndërkohë, nëse do të ketë padyshim rreshje shiu të lehta apo të forta që fshnatohet me densitet të lartë, besoj se do të përdoren gjitha kapanoret apo gjitha stendat e ngritura pranë bulevardit të dëshmorët e kombit, po ashtu edhe tek sheshi Skënderbej janë disa të tilla, ku do të jenë situash të paktën për grupet cilat do të performojnë, pra duke shmangur ndoshta vendosjen e çadrave apo gjithçka tjetër. Okay. Ndërsa e gjithë sheshin e Tereza është i gjithë i vendosur në një kapanon, pra është ngritur një çadër gjigande e madhe për çdo rast. Pra për çdo rast, sido që të jetë, do të kemi disa stenda të ngritura kundra shiu. Kështu që shpresojmë që kushtet e motit janë disi të favorizuese derisa të mbyllet parat apo deri nga mesdita ku do të ketë edhe përmbyllje të aktivitetit dhe më pas i lihet ndoshta një ditë tjetër me shpresë që të festohet edhe një ditë tjetër siç është dita e 29 nëntorit ku padyshim do të ketë vizita tek varreza dëshmorët e kombit dhe më pas gjatë gjithë ditës aktivitete dhe mbrëmja e bardhë. Mirë Armand. Nata e bardhë. Shumë mirë. Ndoshta nesër do të taksira do dalësh edhe nesër në mëngjes me siguri, sepse do të ketë zhvillime, kemi dhe datën 29, që është një tjetër ditë e veçantë, kështu që bëju gati, mësohu çik me të ftohtin atje dhe me kushte pak dimërore, le ta të themi kështu. Besoj se jemi më mirë se në Kosovë të ideali, kështu që. Jo, kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë. Mirë, Armand. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit, Armand Pirën.